Në përgjithësi, gjithë politika shqiptare janë ata e bën vetë kamerën shet vetë styre. Në përgjithësi. Janë e kanë bota gazetarët. Dhe por ne do kishe shumë batutë hidhur për ata që se kanë bërë shumë keq, po okay. Do përpiqemi që të kamerat e fshehta të jenë jo vetëm personazhe publik, por të jenë sidomos politikan këtë sezon. Për të njerëz që njerëzit i shohin vërtet si janë këta jashtë asaj foltores, jashtë momentit kur vinë gjithë kamerat, jashtë atyre momentit performancës. Po, si janë vërtet këta? Ky është qëllimi. Është regjistruar në një nga këto kamera aktualisht? Nuk mund të themi, është në proces hetimor ende.